Hi, here's a video, huh? Shumë po t'i vret ka shkë. Shumë does, but who cares? Hi. Au. Hi. Mirë se vini në një video tjetër me Ica Alvionin. Ko kanë po me vjetë. Ja me vjetë, së është shumë po e gati, së më ka zhjeru përbosh. Dili jo kam bjenë sy, po... Ej, man. A ti shysh, kom fitu Moskuj, Moskuj të paq. Afro, qërne, kjo do me thonë, jem konë në zonë të Bosana, apo dini? Kesh, a din të unëzaj pak, shtu, po do me thonë për kuptoni ju. Pe dini. Shto puna punë punaj, është shumë nice. Ajo kujtohet, ajo videoja vjetë, që ku më thonë 17 euro metra që aty nëllë, atë të të majtë. Jem orë në punë qëto, edhe po më janë punë është që shtot, që ato jënë drasa, kushton 17 euro metra 4 orë. Tash është 21. Për momentin jena të e prit rojen, që më ardha këto në më shku shpe. E morë të shpe është të ra shumë shi, zdia po e ndini. Ka preshër, ka vetim, ka mëmëri. Edhe ma hepi një ide me bo një video që të vedoj fakte për shi. Do me thonë, fakte interesante rrët shiu. Kam shumë background noises, është amë më thëtit si alë shiu, i cili po ka përbën shumë zhurë, po pëse që ka mundi pra. Edhe së përdu ashtu kështu me konë, te për laud! Okej. Shkojnë, kjo bëjmë më përkopja o thëmë do fakte interesante rreth shiut. Edhe pse është e mbulume me akull, edhe ta është i kejte me ndojnë atë kundrëten, e vërteta është Antarktida, të ku është veç akull, për juve që ndoshta nuk e dini, është vendi që bjerë mas pak të shi në kejtë po, kontinenti. Aty do me thonë, bjerë prafërsisht rreth 15 cm shi, gjatë kejtë vitit, logaritmi tash. Veç 15 cm, në vendin që është i bom me akull. Shiu nuk e lakta në herët token. Qo du më thonë me këta? Du më thonë se asë njës nuk lakin. Pse? Pse në përvendë shumë të nëzeta që ka jënë, du më thonë te për nëzet që është, ka që bjenë shi, po hala poran të tokë, evaporan, du më thonë avullohet prapë dhe nuk mërin me ratë dhe i poshtë. Kështu që mund është me pa të ra, po nuk bjenë krejt dhe i tokë. Në planetin e Venerës dhe hanët e tina, nuk bjenë shi, po bjenë acid sulfurik, paramendojnë. Ose një planet tjetër shumë ma lërgë, bjenë, do me thonë, nuk bjenë shi, po në vend shiut bjenë copa metali, hekri, hekuri. Është shkenc të areshte e provume, që edhe pse unë e komendu që nuk ka që ashtu, po e ku mu ka vërdetu ndryshe, që nëse nganë në përshi, binë ma pak pika. Edhe pse merë ma binë, kështu ma shumë i merë me veti ka të ngajsh, po faktër që lagë është ma pak, se sa nëse veç hec. A më dhe një. Ok, është dojna me tjetërin. Në bazë treve mund është me di sak a kamera shi, as kamera mërën në 24 orëve, veç kur i kështë. Për shambull, mund është ose mi pas i jënë kapak-kapak, si cop-cop, do me thonë randë, një më mbastion ati e tres, ose e dyta që jënë të rafë shta shumë, që shtot edhe jënë do me thonë të mënë në gjyrë hirit, të mënë shtot në gjyrë, së përdi që shme të thonë, pedini mo, si të zeza si hirit. Jo bashkë të zezë. Me dini që ka du me thonë, okej. Qashtu më është me dit që mëna 24 orë dhe kamera është i gjithë shësh. A më kuptu, okej, vazhdojme me paktin tjetër. Pikat e shiut, desa të binë tokë, i drojnë do forma, rumbullak, ovale. Po tashti, përshkak të presionit atmosferi, kur të binë poshtë, janë si në formë hamburgeri. Jep? He, para me ndojë. Shpejtësia mesatare e një piket shiut, ka të bjen, është 35 km në orë, që është të pej 30 dhe 35. Nuk ka gjatë shpejt, po arsyja pëse nuk ka gjatë shpejt është puna
e friksionit me ajrin dhe sa të bjen poshtë. Nëse nuk e kish pas qatë friksion, për mi andollë shpejtësin pikës të shirut, në kish pa, në kish bo bira, për një me, bajgore, shpejtësia e pikës të shirut që atër i shkonë, a dhe një pesan e në të bjenë. Për një me, dhe më thonë, në kish shkaktu dëmë, trupor, në kish vra, jo bina në bytë, por në kish vra shumë shirë, nëse se kish ndollë presioni atmosferik. Ka kish ra. Hej! Shiu, i cili përmbon pluhur, dust, pluhur, që bjen, mundet më rrëdhë me ngjyrat ndryshme. Në për vendet botës, në varë do me thonë për atmosferës edhe presionet atmosferit, ka vende ku shiu për shamull ka rasi ngjyrë kuqe, ka raportu ngjyrë dverë dhe ngjyrat tjera, do me thonë, veç për shkak të pluhurin që e ka pasë në tëmë, do me thonë, është tani vërtet nëse e keni ndina jere. Mundet me ndodhë. Okej? Okay? A një fakt tjetër tash. Pika të shiut që përmbajnë nitrogen, ka të binë, do me thonë, poshtë, kur të binë në për gjelbërësi në tokës, do me thonë në për pëmë dhe barje, se qka të që është, do me thonë, në binë, për shkak se është fertilizus natural, i bënë më dohë ma gjelbërta. Do me thonë, mali tokët ma i gjelbër kur bjen shiut. Fakt, hey, në malin Waialeale, në Kauai, Hawaii, paramendojnë që bjen 350 dit në vit shi. Paramendojnë, dhe me thonë, ketë viti shi, nuk nalët kur shivu atje, në qatë mali. Paramendojnë. Ah, po, dhe sand, ma interesant. Do me thonë, pesi këna do në shekullin e stenik e nga zhvillu të shumë teknologi të reja. Një për tyne është, do me thonë, si trik që e sanë që e bojna sot që mujna me bojnë dhe që e bojna, është me bojnë shi artificial. Në vende ku nuk bjen shi, edhe fermerat punojnë, ka nevoj për shi në Amerikë, do me thonë, do vende, shkojnë aeroplanat, kalojnë bire, rrët saktu me jo të lifare, rrët që kanë shi të, në ngarkim atmosferik, shkojnë dhe mshojnë, si me thonë, akull të pluhrosur një farforme, së fëti shumë janë thonë, e nëshojnë e për e, edhe që ajo është shaktën që mërë ashi, do me thonë, e bojnë shion artificial, ditë sotin. Ka herë kanë bojnë të sandë, okej, okay, e bojnë, para me ndajnë. Shiu acidik, e di që keni mësu për të në shkollë fillore, njeri u dhe natyra ndoket, është shi që ka acidin të. Ose ionet hidrogenit, shkaktohet prej gazrave që nëshohen, të cilët janë dioksidi sulfurit edhe oksidi i nitrogenit. Nitrogenit dhe më thonë që nëshohet në ajrë. U kryin faktet, bëll faktet ju japa, shtjëni të fakte, mësoni, këshurën edhe njëherë videon, elimderit që patet darba me mësu të sanë, nështë e keni dit, do, po do, jemi sigur që si keni dit, se shumë interesant. Kështu që, okej, mujna më po me video në tjetër, e cila besoj që dhe nese, besoj nuk... Mujnë nukon Minecraft, piu të si ta më në kryu e mujtë e Ender Dragon sot, mujnë me bota shune, edhe fali dhe që më qërët share, and love you all everyone, peace! Sa të duha ty, më i fajza, dhe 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 d